Ne jemi duke analizuar procesin nga aspekti ligjor dhe njëkohësisht si Presidente e Republikës dhe garantuese e funksionimit kushtetues të institucioneve, jam në bashkëpunim dhe në koordinim me shtetet e Quintit lidhur me këto zhvillime jashtëzakonisht serioze. Një çështje e cila është shumë shqetësuese është që 5 anëtar të Këshillit Prokurorial kanë deklaruar publikisht se nuk ndihen të sigurt dhe kanë kërkuar mbrojtje nga institucionet e sigurisë në vend dhe si presidente menjëherë jam marrë me këtë çështje në bashkëpunim me qeverinë, sepse është e pafalshme që 26 vite pas luftës ne të kemi anëtar të Këshillit Prokurorial, qofshin ata prokuror apo jo prokuror, që nuk ndihen të sigurt dhe ndihen të kërcënuar. Është shumë e rëndësishme që ata të ndihen të sigurt, secili prej tyre, dhe të kenë mundësi që të shprehen qëndrimet e tyre pavarësisht se cilat janë ato. Sistemi i drejtësisë në vend, ju e dini që për një kohë të gjatë është ballafaquar me mungesë me sfida. Jo me mungesë, po me sfida sa i përket profesionalizmit, integritetit, pavarësisë dhe paanshmërisë. Është shumë me rëndësi që në mënyrë që deklaratat e mia mos të shihen si ndonjë ndërhyrje, sepse jam person politik që kur në karrierën time nuk kam ndërhyrë në sistemin e drejtësisë, që t'i lëm vend edhe analizës së përbashkët që kemi me partnerët tonë, lidhur me procesin që kanë ngjarë sa i përket shkarkimit apo tentim shkarkimit më mirë ta quaj. Ju e keni parë reagimin e Bashkimit Evropian, të cilët e shohin këtë edhe si shkelje të parimit të sundimit të ligjit. Jemi në proces dhe shumë shpejt do të kemi edhe deklaratë të plotë pasi ti përfundojmë punët e përbashkëta dhe analizën e përbashkët që kemi me partnerë tjerë. Nëse mundemi me ditë këta 5 që kanë kërku mbrojtje të afërt, pra janë këta që u larguan prej sallës apo këta që morën vendim për shkarkimin? Ju e dini sepse ata para mediave kanë kërku. Ata që janë largu prej sallës para juve kanë kërku që të kenë mbrojtje nga institucionet e sigurisë dhe kanë thënë që ndihen të sigurt dhe unë menjëherë këtë kërkesë të cilën e kanë bërë nëpërmjet jush, ata e kanë bërë këtë kërkesë publike, kanë thënë që ndihen të kërcënuar. Dhe me këtë kërkesë menjëherë kanë përcjell dhe në bashkëpunim me qeverinë dhe me institucionet e sigurisë, unë po shpresoj që ata ta kenë mbrojtjen e nevojshme, sepse është e pafalshme që cilido anëtar i institucioneve të drejtësisë mos të ndihet i sigurt. Ata duhet ta shprehin qëndrimin e tyre. Ligji është i qartë edhe sa i përket kuorumit edhe sa i përket dispozitave tjera, mirë po, siç e thash, jemi edhe në bashkëpunim me partnerët tonë për një konkluzion për cilin do t'ju njoftojmë së shpejti.